Do të thotë, mas moshën 10 vjeçare e deri sot, nëpër roda me njerëz shumë të vjetër. Me njerëz shumë të vjetër. Unë 10 vjeç, Him Lubeniqi 116 vjet. Ai ka kallzu për, do të thotë, 116 vjeçën. Ukë Sahiti i Grubenici 100 sa vjet, nëse këta pleshnor. Ti i ke taku? Ton, kom nejt me ton, dasma me nase, i kom dëgju, i ndëgjojsha me vëmendje, se fëmijë shka ta nish nuk e harrën. Sot me më kallzu 100 herë harroj tash. Tash i mbo shumë se në tjerë, ka ndryshu ma vetet. Gjithë ka. Apo vazhdojmë? Enus, tash jem në Pozllom. Po. Si emër tim, të dikush nuk është i njoftun, një pjesë e madhe, po, jo e madhe, s'më gëzoj me thonë e madhe, po të një pjesë ndoshta e Kosovës nuk e di se çka është Pozllom. Çka ka shërby? Ky Pozllomi mas dikur ma vonë, kullat na folëm që janë kanë si atë rolin mbrojtës, e kanë po dikur s'ka pas nevojë mu mshel në kullë me familjet janë rrit, janë shtue, edhe familjarët të në i kanë marrë gjonë, kafsht, prej arit, i kanë nxerë ve arit, edhe e kanë bu pozllomin ose shtallë, tash që dush, kur kanë pas tashtit ma shumë dhanë, 100 dhanë, 200 dhanë, edhe i kanë qitë në pozllom. Ky ka shërby edhe si shtallë për gjo, mirë po, ky pozllom është shumë i madh, e kanë edhe e kanë nu edhe do i shqym, e kanë shti kështu tallën, e kanë shti, shti drithin, besa e kanë, ata që kanë pas bashqe, molla, ato, i kanë marrë, i kanë rujt këto, i kanë mlu me. Po do më thonë që kjo pjesë ku në hapne, gjitha? Po. Pa, ku në hapne, po venda venda e kanë mshel me talla, me diçka e kanë mshel. Ku i ndruj bashkia, po, ku, për shembull, e kanë mshel, ai atë pjesën që ju ka dasht, ky është i madh, po është pozllom i afër 50 metra, e tash në këtë pozllom, eksponatet. Unë vazhdisht me të pyet se peshu që ka eksponate edhe janë të vjetra origjinale, po, jo është improvizujme, origjinale, po origjinale. Po. Mirë, po aty tash për hir të hapësinë së të mësafirëve që ato i pengojnë asajde, i kanë marrë, i kanë ekspozue këtu në Pozllam, ai mundet me i pa ato që kanë qenë atje, mundet me i pa këtu, sikur po i shohim na. Këtu për shembull është kjo është shek. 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 I kanë thonë shek. Këtu janë i kanë mjel thate, lopte, i kanë mjel tomlin. Kjo është një që tinarin, që berrin, si lloj kapaki, se i ka këto, ku të shkojmë aty, kjo kurita e tomlit. E kanë qitë tomlin, e kanë vlu tomlin, e kanë qitë këtu dhe e kanë umazën. Po në kurit kanë hongër edhe pshesh, kanë bo pshesh, e kanë bo. Kjo është buri. Buria e kanë mushuj për me bajt ujt, me pi uj. Ju kanë qu argatin në arë me punu, po edhe në shpe, ujt e kanë rujt në bëri. Kjo ka majt ujt për disa orë të fres, që ashtu që ka qenë. Më intereson diçka, të buria. Kjo është me dy drosa, me dy pjesë, a? Po, me dy pjesë, po rrath i ka pas, që sikur ai ka rrath, kjo veç një rreth ka, po kjo vjetër, kjo po cerkën, folëm për po cerkën atje ma heret, edhe kjo buri ma madhe. Kjo buri që e kanë qunë, kanë mushu e kanë qunë divahone, gratë e kanë qunë divahone, e kanë pjoj. Kjo kapoku si ka hek farë kësaj? Ja, këto ujtë e kanë qitë prej këtu ujtë, kjo kapoku edhe ka rrjedh prej këtu ujtë. Bile për buri është edhe një kongë e ngëna dreqit në putin brinja. Jetë pas ka e buri, thot e ngëna dreqit në putin brinja. E, ky është një qeber. Këtu djathin, për shembull, e kanë zonë djathin edhe e kanë rujt këtu. Ky është një lloj kapaki për qeber më të madh, ja kanë nu kapakin këtu për mes mu derdhta. Kjo për djath. Për djath. Po për këtu, në ta qeberrat, na që kem pas dhanë kësaj dhe e jemi shkue bjeshkën bjeshk, e kanë zonë djathin në strejc. Në strejca, bile kur vjeshta, tomli pa mazit, Edhe bujnë, edhe buhet është si një lloj shakaje, i thonë djath magori. Djath magori për arsye se ka najt strejca ton ditën vjerrën magor, knej e knej, tuj pikë. Edhe ajo shkue, sot ka flejt qëtu, nesër ka flejt qatje me dhen, e ka najt ton ditën e aty, ata kullu, kullu mirë, po. Ky, ky është qerep. Ky është qerepi. Do të thonë është qerep origjinal. Origjinal, i vjetër. Qerep i vjetër që këtu u pjek buka në qerep. E qitë, saçi është pjesa tjetër, e kanë mlu me saç, bukë qerepi edhe sot bojnë kanjëherë, po ka pak telashe gratë tona tash me zërë, s'dinë. Po. Kjo për tjerë... Ky, ky është po për... Kjo shërben për që kanë bo qylyma në vek. Edhe këtu shërben për penjti. I nën, këtu ishtin ato farë fytzat i në ato, edhe e cjell këto, a mushen ato, mushen me këse, për me ato fytzat hinë që aty është ajo drugza, tash edhe ato dhe këqyrim. Jo, tash të këqyrim vekun njerë. Po, ky është veki që tham ma herët atje, e kanë zonë një dhomë, kur kanë ardhë bijat edhe gratë qikat kur kanë shku te burri se qikat kanë bo dy vjet me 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 bo me përgatit çejzin po çejzin ato edhe ky është vek. Zakonisht vekat janë kum hasin Dy tri lloje, kjo po. vek me pedale. Po, po. Po më intereson se i paska edhe pedalet po, punu po. me pak ma ndryshe se dikush tjetër, edhe po. më ra n'sy që edhe ndoshta ma mirë se shumë vena. Punimi po flas. Po, kjo është vek, tash lloj lloj ka, mirë po ato pedalet i kanë edhe qëtu do farë, i thonë liq ata, kështu janë, po këtu nuk i ka, E duhet me i pas ai këtu se i ndrrojnë të penjt. Një parë i qojnë kështu. Qysh i ka thonë qësoj? Shpata. Shpata. Po. Shpata është ajo mrenan, që ajo është ajo shuli. Shuli i parë. Shuli i parë, po shuli i mram. I mram. E ka një farë druni këtu, një farë ngrece i thonë. Mm -hmm. E... Pedalet. Po. Uh, kjo? E tash, po qato vjerren qëto, janë ato, ato dy farë liq, liq, u kanë thonë gratë, e këtu të rrocat, njona ngrehet ngrëc, kcjellën të thonë, njona bjen të poshtë, njona përpjetë, edhe këta penjt janë dy, dy renash, që ku janë ka dy renash? Po, po. Tash njëni ren bjen të poshtë, në qata liq, po s'ka liq,